Aksioni i qeverisë kundër informalitetit në ditën e tretë të zhvillimit të tij në qytetin e Buqicës është shoqëruar me mbylljen e qepenave për dhjetra biznese. Por nga vetë rëndësia që ka, televizioni i Buqicës e ka ndjekur këtë aksion me vëmendje, ku në ditën e tretë të zhvillimit të tij vëren se ka mjaft biznese që kanë mbyllur qepenat, pasi nuk kanë qenë të regjistruar në QKR. Kështu, gjatë këtyre ditëve pranë qendrës kombëtare të regjistrimit në Bashkinë Buqicë, prej të paktën 3 ditësh vijon regjistrimi i bizneseve të paregjistruara. Jemi këtu në zyrën e QKR-s të Bashkisë Buqicë, ku në kuadër të aksionit anti-informalitet, ne po bisedojmë me punonjësin e kësaj zyre, zotin Avni Pepa, në lidhje me rritjen e fluksit të bizneseve për të regjistruar në QKR. Përshëndetje. Përshëndetje. Ka pasur fluks gjatë këtyre ditëve? Po, gjatë për të regjistruar në QKR. Gjatë këtyre ditëve ka pasur një fluks të subjekteve të cilët dhe personave të cilët duan që të hapin nitë pranë QKR-s. Ka qenë ditë jo të zakonshme, kemi punuar dhe me orare të zgjatura, gati deri në ora 5 pas ditës. Dhe ne kemi përballuar këtë fluks. Ja, të gjithë personat që kanë ardhur për të regjistruar pranë QKR-s, ne kemi përballuar dhe janë kanë mbaruar aplikimet në kohën e duhur. Dhe për sa kohë do vazhdoi kjo? Ne jemi me fjalën në gatishmëri të plotë për aq sa të mos mbetet njëri pa regjistruar pranë QKR-s. Ne jemi të gatshëm se deri në momentet kur ata nuk do ketë më fluks, do të përgjigjemi. Po, sa ka variuar fluksi për shembull në ditët e para me 27 orë që ditën e martë? Qartë. Ne që me datën 24 që kemi marrë një urdhër që punojmë dhe morar të zgjatur në datën 24 i këtij muaji që jemi që vazhdojmë të punojmë. Fluksi ka qenë të paktën në ditë ne kemi aplikuar dhe regjistruar nga 15 aplikime. Këto janë regjistrime fillestare. Brenda ditës. Brenda ditës. Duke hequr ndryshime të tjera, për shembull aplikime të ndryshme që bëhen për efekt që kanë subjekt të problemet e tyre. Fole që deri ditën e hënë, pra kësaj të hënë që vjen, u është lënë një afat bizneseve, të cilët janë të pa licencuar, pra nuk janë regjistruar në QKR, që të nxitojnë të regjistrohen, pra kanë afat thotë deri në ditën e hënë. Ditën e hënë do vazhdoi grupi i kontrollit në përgjithë bizneset që veprojnë në Bashkinë e Buqicës. Për sa i përket përcaktimit të afatit kohor, ne jemi të gatshëm fjalë në çdo kohë që do kemi që do vinë të regjistrohen subjektet, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi që në çdo kohë të regjistrohen dhe të bëjnë aplikimet të marrin të pajisen të gjithë me nipte nga ana jonë. Pra kanë nga dishmërin të ne jemi të gatshëm, fjalë nuk na mungon, as bazë materiali, në fjalë sinjali, po është, jemi okej me çdo gjë. Faleminderit. Faleminderit nga jonë. Jashtë kameras, zyrtarë të tatin taksave bëjnë me dije se java e parë e kontrolleve nuk do të ketë penalitete për bizneset e paregjistruara, për t'u dhënë atyre mundësinë që të regjistrohen në QKR. Pastaj, duke filluar nga dita e hënë e javës që vjen, do të nisin kontrollet për të gjitha bizneset, të cilat do të përqendrohen jo në luftën kundra bizneseve, veçanërisht për ata të vogla, por luftë kundër evazionit fiskal, për ta vënë kështu biznesin në shinjat e funksionimit ligjor. Ndërkohë, tregtarët e vegjël të frutaperimeve në mungesë të tregut kërkojnë plotësimin e kushteve për ta, që të mund të paguajnë konform ligjeve në fuqi taksat për bashkinë. Se ka nisë aksioni anti-informalitet? Dini imi edhe nuk mund thomim se simi dako shteti me ligje mbohet edhe me ligje duhet respektohemi. Po ju jeni në regull me tatimet, për i paguni? Ne tatimet ja paguim detyrimin ati që na vjen e merë kundrejt blerës që kërkohaj për taksën e pronës. A ne asë një tjetër është një. Jo, individ. Individ. Pronari i trullus, po. Tjetër bashki në asë, prika që vitesh asë. Ti shif venin ku shesim një, plas. Nuk e di, jam kupto, ta shi që mund bëjmë moral ne për para një... Një ambjendit tjetër. Së mund të flas, a kupto, së mund flas e së flet ambjendit. Pra, ju kërkoni një zgjidhje në këtë drejtim, a? Ju kërkojmë zgjidhje, por ne kërkojmë që në respekt me kohën që jetojmë dhe zhvillimin që ka koha, shifet që është një trek kresisht, nuk thëmë se është trek, jo informal, po a batal. E këpëdo që së mund thuet se o trek, a fatkeci, edhe unë vetë du të kemë shkojmë për rel,
pak më ndedi ku kushtet janë më të rregullta. Shkon Kles, që është mi qytet Klesit me Bulqizë, kurse këtu pikas vjen që traktet me prodhues të Klesit, shesim, ne jemi të falendruar se ne nuk jemi të tepërt. Se në tregun e lirë mund shkisht të bësh edhe në gjithë të cepë globit. Pra, ju pretendoni se bëheni informal për mungesë një tregu këtu në Bulqizë? Ne bëhemi informal për mungesë një tregu i cili duhet tjetë me konditat bashkohore dhe ne të imi pjesë e respektit kohës që jetim, jo të kohës që lëmë brapa. E kupton, nuk i di që të flasë. Le të shpresojmë se do të zgjidhet. Unë shpres, nuk kam ke fjalet, kam ke veprat. Fjalët gjithmonë fjalë mbetet. Ne edhe sepse un po e them fjalën këtu edhe media mshef apo ekrani mshef, un ai që jam sot do të jem në nesër. Kështu që prapse prap ku nuk ka zgjidhje, media ngelet thjesht informim. Ne natyrisht do ta bëjmë publike shqetësimin tuaj dhe ky publicitet që ne do të bëjmë, le të shpresojmë që do të çojë në një zgjidhje të problemit tuaj. Ne falenderojmë sepse media kuptohet se sensibilizo njerëzit që drejtojnë edhe njerëzit që drejtojnë besoj që do të respektojnë edhe pozicionin ku jemi ne në realitetin që shesim. Faleminderit. As ka përse.